Sikurse mund ta ketë ndërruar gjykatës, ky dëshmitar citohet si atë çfarë në Amerikë e quani bashkëkonspirues pa akt akuzë. Dhe kjo shtjellohet më tej në paragrafin 155 të akt akuzës dhe shtjellohet më tej në paragrafin 329 të dosjes së gjykimit paraprak të prokurorisë. Ajo ka të bëjë me një incidim që ka që e keni luajtur më herët dhe lidhet me një pretendim që ky dëshmitar ka urdhëruar rrëmbimin e tri antarëve të familjes së dëshmitarëve, tre gra të cilat më pas janë gjetur të vdekura.